Gjimnazi Tetovës është një nga shkollat e mesme më të mëdhaja në Maqedoni. Në te, në vitin e ri shkollor 2014-2015 mësojnë afro 2840 nxënës të ndarë në 96 paralele. Në vitin e ri shkollor 48 paralele do të mësojnë në objektin ekzistues, ndërsa 48 paralele në objektin në lagjen e Drenocit. Drejtori Namik Qemal Mustafa thot se pas sistemimit në dy objekte të ndryshme tani më procesi arsimor vion si pas planit. Edhe pse pat pak vështërsi për shkak të bartjes së nxënësve nga objektet e mjekësisë së vjetër në objektin e Drenovecit, po si do që tjetë, ne realizum një start të mi dhe mund të thuat se fillon me procesin mësimor dhe jemi duke i kry obligimet e përditshme që i kërkon të realizohen programi mësimor. Në objektin e Drenocit janë sistemuar nxënësit të cilët viteve të fundit kanë mësuar në objektin e vjetër të shkollës së mesme të mjekësisë, që do të thotë se 48 paralele do të mësojnë në objektin e Drenocit, me që vlerësohet se kjo ndarje do të mundësojnë ngritje të cilësisë së arsimit të mesëm. Vitin e parë janë pranuar diku 621 nxënës. Pavarësisht 567 janë në paralelet në gjuhën shqipe. 54 nxënës janë në paralelet në gjuhën maqedone. Gjysma e këtyre vitit të parë, vitit dytë dhe vitit tretë dhe vitit katërt, të gjithë janë transferuar. Më konkret t'i quajmë të gjithë nxënësit që kanë qenë të sistemuar në të kaluara në objektin e vjetër të mjekësisë. Në shkollës mesme të mjekësisë, ato janë transferuar dhe ma janë vendosë në objektin e shkollës fillore në Drenovec. Kjo, çfarë do të thotë, në qendër kemi 24 paralele në gjuhën shqipe, dhe 24 janë vendosë në objektin e Drenovecit, që do të thotë se është gjysma këtu, gjysma atje. Duke përshi, çdo gjenerat ka 12 paralel, 48 atje dhe 48 në qendër. Gjimnazi i Tetovës gjatë historikut të vetë gjithmonë është daluar nga shkollet tjera për nga cilësia që kanë dhier dhe kjo tradit pretendohet edhe në të ardhmen, pse jo edhe të rritet edhe në nivel shumë më të lartë.